Përshëndetje. Përshëndetje miqtë Prizmës. Sot është 20 shkurt i vitit 2021. Sigurisht që është një ditë e rëndësishme për shqiptarët. Është një ditë e rëndësishme edhe për mua sepse në atë ditë pash duke urzuar një nga mitet e jashtëzakonshme, një nga ato pjesë të historisë të cilat e bëjnë o të madhë një komp ose të vogël në atë që konsiderohet veprimtari shoqërore dhe politike në jetëgjatësi të këtij kombi. Në fakt e shtërzuar shtatorja e madhe e Enver Hoxhës mas protestave dhe mbas një po themi zëmërimi popullor ndaj diktaturës së tij. Sigurisht që ishte arsyeshme, sigurisht që ishte një veprim sinikativ shumë i rëndësishëm për shoqërinë tonë. Edhe sigurisht që për 45 vite Enver Hoxha dhe klika e tij e gangsterëve politik, unë kështu pretendoj dhe kështu do t'i quaj gjatë gjithë jetës time, sa të kem frymë, gangsterë politik, kanë bërë shumë më keq se sa mirë. Nuk ka diktaturë që nuk bën edhe gjëra të cilat janë të pranueshme, që kanë vlera për kombin. Por në përgjithësi diktaturat bëjnë keq. Enver Hoxha ka bërë luftën e klasave më të paprincipte dhe më të ndyrë që mund të ketë pasur ndonjëherë kontinenti evropian. Nuk e di kush e ka bërë më keq se ai Ceausescu apo Gjermania Lindore. Kam përshtypjen që nuk e kanë bërë më keq. Ato kishin kombe më të mëdha, ne kishim një komb të vogël fare. Lufta e klasave ke ne shkonte deri në qelis. Duke qenë një komb i vogël, vetëm 2 milionë gjys. Ajo luftë klasave shkatronte. Të merrte në qafë në mënyrë tragjike. Të shkatronte në mënyrë tragjike marrëdhëniet brenda familjes. E imagjino tash marrëdhëniet në kolektiv, në shkollë, në punë, kudo. Ka bërë keq në një farë mënyrë largimin, në distancimin nga qytetërimi evropian. Diktatura Enver Hoxhës realisht nuk është se na mësoi të mos jemi qytetëruar, por na ndau nga qytetërimi dhe kjo është shumë më e keqe se sa të mësosh që të mos jesh i qytetëruar. Praktikisht ai na la jashtë qytetërimit. Na izoloi, na mbylli çdo lloj dritare dhe dere për të komunikuar me perëndim, me linje, me gjithçka. E treta, na mësoi në fundin e saj të jemi të gjithë hajdut. E mungesat dhe privacionet e jashtëzakonshme, klika e Enver Hoxhës, Nexhmijes, në Ramizit, dhe gjithë bastardëve tjerë të prodhuar gjatë 45 viteve, ktheu një popull në lypës. Një popull i cili për ideologjinë edhe për marrëzitë e kësaj klike ishte më i varfër se sa ishte mundësia për të qenë. Jetonte në vendin më të bukur të Evropës edhe ishte më i varfër i saj. Vodhis gjithçka, mësoi të vjetë gjithçka ndërmarrje. U zhvetnua në të gjitha drejtimet e mundshme për sa i përket moralit. Duke sigurisht e shteti moralshëm, po ishim më të pamoralshëm të e mundshëm në shoqërinë evropiane. Pastaj vjen krimi i madh i lënies pa ngrënë. Shkatrimi i pronës. Bestytnia ndaj saj, kthimi i pronës në armike të klasës. Prisja trashëgimisë njerëzve të cilët me kreativitetin e tyre kishin bërë jo vetëm pronën, por kishin bërë edhe mrekullitë letrare, politike, mrekullitë pronore, arritjet e mëdha. I konsideroi të gjithë armiq. Pastaj vjen vrasja. Enveri ka vrarë më pak se sa kanë vrarë në Gjermaninë Lindore, në Rumaninë, në Bashkimin Sovjetik. Po, ka vrarë më pak për frymë të popullsisë. Në Bashkimin Sovjetik janë vrarë 20 milion, 25 milion njerëz. Por dhe kjo vrasje ishte kriminale më tepër se të tjerët, sepse u bë në mënyrë tragjike, jo vetëm të armiku i klasës, ai që ishte përballë, po brenda luftrave që bënte Enver Hoxha
me njerëzit e idealit. Ka vrar komunist më tepër se sa antikomunist. Ka vrar njerëz të cilët kishte fobi se po i merrin pushtetin. Ka vrar njerëz të idealeve, si të idealeve patriotike dhe atyre politike. I vrau në mënyrë tragjike. Dhe vim në 20 shkurtin e vitit 1991 ku si nga vetë diktatura, si nga fëmijët e diktaturës, ashtu dhe nga populli shqiptar, urrëtia kishte shkuar deri aty sa të hidhte shtatorën. Mi po çfarë ndodhi? Një popull folklorik si joni, një popull të pa studiuar politikisht dhe filozofikisht. Një popull folklorik, ata që janë demonët e lirisë, shkatërusit e demokracisë, ata që nuk duan kur që ky popull të ketë prosperitet, e drejtojnë drejt hedhjes së shtatorës dhe pastaj bëjnë atë që në përgjithësi klasa, klika politike e bëjnë për mbijetesën e tyre. Për krimin e tyre të madh që vazhdon dhe zgjatet në kohë, zgjatet në gjitha regjimet. Përgatisin, kapjen, përdorimin dhe zvetnimin e regjimit që vjen më pas. Në rastin tonë ajo është demokracia. Sot holla një status i cili për mua është edhe signifikativ. Dhe them, duke nxjerr fotografinë e bustit shtatorës Enver Hoxhës duke urzuar. Një shoqëri që rrëzon shtatorën e diktatorit dhe ruan në piedestal modelin e tij është destinuar të pjellë çdo ditë nga i tiranuc që shan statujen dhe dashuron diktatorin. Dhe ne këtë kemi bërë. Masti prodhuam Sali Berishën, cili e shante për ditë diktatorin, por në brëndin e ti e dashuron të atë. Prodhuam Fatos Nanën, tiranuc, njëri që shkatëroi Partinë Socialiste, sepse Partia Socialiste lejoi që të futesh edhe në burg, nga një post diktator tjetër që është Sali Berisha. E mësoj të vithën gjitha drejtimet, të vithën dogana, të përdorin zyrat në mënyrë të pas skrupullt. Një tiranuc i vogël edhe ai që në fund fundit, edhe pse duke liberal, marrëzia e tij administrative dhe folklorizmi i tij prallaxhi shkatëruan në themel shtetin shqiptar. Ndoshta edhe më keq se Sali Berisha, pavarësisht se ky në folklorizmin e tij kishte ndjesinë e një sundimtari të paepur, Kreshnik Malesh. Janë kështu tiranuçës të vegjël pastaj si Ilir Meta dhe kryeministër nuk duhet ta përmend Pandeli Majkun i cili bërë si tiranuç nuk mund të jetë kur tiranuç. Por i treti edhe i vërteti është Edi Rama. Ai plotësoi gjitha kushtet e modernitetit në tirani, në urrëti e sharje të figurës së Enverit edhe dashuri egzotike me ngjyra puzzle për Enverin. Në urrëti e sharje në fyerje të diktaturës së Enverit dhe vetë figurës së Enverit, sharje, tallje dhe këthim pikërisht në atë lloj sundimi, por në shekullin 21, të pikërisht ati deliri që kishte edhe Enveri, urrëtjen, talljen për ata që ishin poshtë. Dhe kam përshtypjen që ai ishte aktor akoma më i mirë se sa është ky që është sot. Pra pikërisht edhe më kuptim plot edhe imoraliteti i cili vjen nga pikërisht ajo pjesë e fëmijëve të aristokracisë klasës punëtore që ndërtoi Enveri. Dhe që tipikisht i tillë, por që i ka mbledhur edhe mas vetes dhe që i shfrytëzon në mënyrë fantastike dhe që quhet rilindje, është pikërisht Edi Rama. Ata të gjithë janë tallur me Enverin dhe bëjnë më keq se sa Enveri. Të gjithë e kanë urryer në mënyrën e tyre Enverin, dhe në fakt e kanë dashuruar dhe dashurojnë atë duke bërë në demokraci si tiranuç, jo si diktator, sepse ashtu po e them copë, me ndër jush nuk kanë byll ta bëjnë, si Enveri.
janë edhe të më të pamoralshëm se sa janë veri, sepse ai spaku të deklaronte një ideologji dhe deklaronte luftën e klasës. Kurse këta janë tiranuc, këta nuk e deklarojnë, këta thonë jemi me Perëndimin, jemi me Amerikën, jemi me BE-n, jemi me demokracinë, kur në fakt nuk janë asgjë tjetër vetë se brezi i ri ose njeriu i yri që thotë shokun ver, vepra më e shkëlqyer e partisë. Këta janë vepra më e shkëlqyer e partisë. Vepra më e shkëlqyer e partisë është rilindja. Nuk e dija do ta fusja këtu veprën më të shkëlqyer të partisë, sa Liberishën, por ai s'ma merr mendja për moshën që ka, që është vepra më e shkëlqyer. Ata janë antarët e Leverdisë, unë e di mirë, është një brez i madh i tyre. Ati brezi i takoj dhe unë, por kam pasur fatin e madh të mos jem antar partie. Fatin e madh. Dhe kurse edhe kjo më bën krenar, seriozisht më bën krenar. Kurse Edi Rama dhe rilindja e tij është pikërisht ajo dashurie e madhe që kanë për Enverin, për pikërisht thënien e tij të famshme që dikur e kemi pasur mbi Komitetin e Partisë të Shkodrës, njeriu i njëri vepra më e shkëlqyer e partisë. Rilindja është pikërisht shëmbëlltyra, është arritja më e madhe në kohët moderne e veprës së shokut Enver, të cilit i kemi rrëzuar vetëm shtatore, por i kemi mbajtur parimet, i kemi mbajtur cinizmin, i kemi mbajtur paturpsin, i kemi mbajtur urrëtin për njerëzit, i kemi mbajtur kriminalitetin, aftësinë për të bërë klika, aftësinë për të bërë njerëz të cilët shfrytëzojnë postin në sajt servilizmit edhe në sajt poshtërsisë së tyre, i moralitetit të jashtëzakonshëm politik dhe ideologjik që kanë. Janë sot kudo në pushtet, bile ka shumë prej tyre që janë në opozit, të fshehur, duke thënë që jemi anti kështu e anti ashtu, anti diktaturë, anti Enver, por në fakt janë tiranuci, ngjajnë e dashurojnë për ditë. Pikërisht atë që ishte figura e mishit e trupzuar në një shtatore bronzi, e që në fakt e kishte emrin Enver Hoxha. Janë kudo. Jo vetëm ke rilindja e famshme, e cila është sublimiteti i jashtëzakonshëm i shprehjes së Enver Hoxhës, po janë edhe në opozitë, janë kudo. Kanë pllakosur në mënyrë tragjike këtë vend. Dhe prej tyre do të lirohemi shumë vonë, jashtëzakonisht vonë. Duhet kalojnë dekada e dekada që njerëzit, fëmijët, nipat, mbesat, mos ta kenë më një ADN kaq të mbrojtur, kaq të mbushur me një krim të tillë, me një marrëzi të tillë, të tillë që ishte trupzuar, ishte bronzuar, ishte vendosur në qendër Tiranës dhe që i bënte nder gjithë Shqipëria, që e qau gjithë Shqipëria dhe pastaj i tërhoqi zvarr me zet shkurt të 1991-shit vetëm bustin shtatore, duke ruajtur mizerabilitetin, krimin, imoralitetin, amoralitetin e tij. Dhe sigurisht që kjo është një nga mungesat më të mëdha shoqërore, politike, ideologjike dhe filozofike që kemi.